Jemi sërish në studio dashur miq për të vazhduar tani edhe me bisedën e parë për ditën e sotme. E të ndalemi tek organizata PEMA, e cila është një organizat jo qeveritare që ofron shërbime psikosociale për fëmijët me aftësi të kufizuara dhe po ashtu edhe për prindrit e tyre. Ata operojnë në 4 komuna, në qendra të kujdesit ditor, pra në Kosovë, në Pej, në Prizren, në Ferizaj dhe në Gjilan. Me dy prej kësaj organizate, me dy persona prej kësaj organizate, do flasim sot tu në studio për ditur më shumë sa përket aktiviteteve dhe shërbimeve falas që kanë që ofrojnë ata. Do flasim me Marigona Regjepin, koordinatore e OJQ-s Qendra Kujdesit Ditor, dhe po ashtu me Edita Nuhiun, zyrtare për komunikim dhe avokim në PEMA. I ftojmë të dyja bashkë. Përshëndetje, vajza, mirëserdhet. Përshëndetje, kënaqësi, faleminderit për kohën. Kënaqësi edhe për neve që ju kemi, si fillu ditën fillimisht. Mirë, shumë mirë ditën e sotme, si çdo ditë tjetër pune, mirë po pak më ndryshe për shkak të prezencës këtu në emision, po ndihemi shumë rehat, kështu që gjithçka është në rregull. Na vjen mirë për këtë. Si po shkon punët tek organizata për momentin? Për momentin, organizata po vazhdojnë me ofrimin e shërbimeve ditore, javore që i kemi në plan, punët po ecin shumë mirë. Normalisht, kjo është e rëndësishme për juve? Një e që shë thekse edhe Edita, një po vazhdojmë do më thonë me punën e përdeqme, sa so, nësa psikosociale me fmit, këshillime me prendrit, vizita e punën e përdeqme që zakonisht. Pikërisht tek këto do ndalemi edhe më detajisht sepse organizata PEMA i ofron këto shërbime falas për fëmijët me aftësi të kufizuar dhe prindrit e tyre. Shërbime të cilat në vende të ndryshme ofrohen falas nga shteti, por në këtë rast këtu në Kosovë si shërbim e kryen edhe organizata juaj. Çka është PEMA fillimisht? Atëherë, Qendra Kujdesit Ditor PEMA është organizatë jo qeveritare licensuar nga Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve, që më parë ka qenë në kuadër të Ministrisë së Punës dhe Mirëqenjes Sociale, për të ofruar shërbime sociale dhe edukative me bazë në komunitet për fëmijët me aftësi të kufizuara, si dhe prindrit familjarit e tyre. PEMA ofron një gamë të gjerë të shërbimeve që më pas do të na shpalos kolegja ime Marigona, pasi që ajo koordinon një nga qendra tona të kujdesit ditor pratën e Ferizaj, pasi që përmendët jo, qendra kujdesit ditor PEMA operon në 4 komunat të Kosovës, në Pej, Prizren, Ferizaj dhe Gjilan. Neve si organizat mundohemi që të bashkëpunojmë me autoritetet qendrore si dhe ato lokale për të siguruar qëndrueshmërinë këtyre shërbimeve, pasi që janë mëse të nevojshme për mirëqenjen e këtyre fëmijëve si dhe zhvillimin e tyre për të lehtësuar integrimin e tyre në shoqëri. Por po ashtu këto shërbime që ne i ofrojmë edhe për prindrit e fëmijëve me aftësi të kufizuara, ju ndihmojnë, ju fuqizojnë këta prindër që në të ardhmen të avokojnë të drejta të fëmijëve të tyre. Aktualisht, si që thate edhe jo, këto shërbime në Kosovë fatkeqësisht nuk kanë qëndrueshmëri, nuk është arritë të kenë qëndrueshmëri ende, pasi që operojnë në bazë të projekteve të caktuara. Aktualisht, këto shërbime në qendrën e kujdesit ditor PEMA mbulohen apo financohen kryesisht nga Bashkimi Evropian, i cili është një nga donatorët tonë kryesor që nga viti 2021, përmes projekteve të cilat menaxhohen nga zyra e BE-s këtu në Kosovë, po ashtu kemi mbështetje edhe nga Ministria e Financave, Punës dhe Transfereve, nga komunat ku ne veprojmë, kompanitë lokale, vendore në për këto komuna, e po ashtu edhe nga disa fondacione të mbretërisë së bashkuar. Pra nuk është se keni patur mbështetje, apo jo, të më thënë edhe nga institucionet, edhe nga Bashkimi Evropian, kjo është një gjë shumë e rëndësishme për ju, apo jo? Po, por të gjitha këto, do më thënë, të gjitha këto mbështetje ka një afat të caktuar kohort, që i bie se një projekt i caktuar ka një fazë implementuese, edhe pas mbarimi të asaj fazë implementuese, do më thënë, rizikohet mbyllja një shërbimi në qoftë se nuk vazhdohet, ose nuk gjendet një donator tjetër potencial. Kjo është edhe... Pa tjetër, dëndalim e pak të kjo sa të pisim për në Ferizaj, apo jo, se si qëndron kjo pikë, si është atje?
Qyshe theksa e edhe Edita, edhe qendra e Ferizojit ka një bashkëpunim dhe mbështetje prej komunës e Ferizojit, një bashkëpunim me drejtori të caktuara në kuadrë të komunës e Ferizojit, institucionet të ndryshme, dhe cilat e mundsojnë integrimin e plot të fëmijeve në shoqëri. Unë kësha dosht me theksu se në qendrat e kujdesit ditor PEMA, PEMA ofron shërbime psikosociale, logopedike dhe fizioterapeutike, duke i organizu shërbimet në seanca grupore dhe individuale, varësisht edhe vështërsisë që e ka fëmija. Përveç seancave psikosociale, logopedike, fizioterapeutike, qendra jonë ofron shërbime gjithashtu edhe për prindre, që është theksaj edhe Edita më herët, përmes takimeve në grupet vetë përkrase të prindreve, ku këto grupe do më thonë marrin pjesë dikon 5 deri në 10 prindër që mbështesin njëri tjetrin me njohuri të ndryshme, tu e pas prezant edhe një këshillues psikosocial ose logoped, një profesionist të caktuar nga organizata. Përveç, domethënë, takimeve në grupet vetë përkrase të qendrës, ofrohen gjithashtu këshillime individuale për prindrit, duke i orientuar në zgjedhjet adekuate sa i përket vështërsive të ndryshme që hasin me fëmijët. Kisha dashur gjithashtu me theksu se qendra jonë ofron gjithashtu edhe shërbime shtëpiake apo vizita në familje, ku përmes këtyre vizitave bëhet identifikimi i rasteve të reja të cilat kanë ndonjë vështërsi ose aftësi të kufizuar, bëhet monitorimi i rasteve, si dhe trajtimi shtëpiak. Monitorimi i rasteve, domethënë, thonë bëhet në të raste kur ne këshillojmë prindrit për një metodë të caktuar për me apliku, do më thonë, në një ambient shtëpiak me fëmijë që progrese me kohën më i madh, dhe me anë të monitorimit ton, atëherë ne shohim se si po rrjedh, do më thonë, kjo këshill, no, si po gjendet në aspektin familjar, apo mund të do më thonë më punu mjaftushëm, dhe vështërsi, dhe më thonë, ose metodat të tjera të punës. Ndërkohë, sa i përket trajtimet në ambientin në shtëpiak, trajtimin do dhe më thonë atëherë kur fëmija nuk ka mundësi me ardhë në qendra tona, atëherë ne i marrim pajisje tona të punës edhe shkojmë në vizitën familjare duke e marrë një dhomë në shtatë të shpiz për me shëndru në një dhomë terapie tu i pas edhe familjarët e tjerë të pranëshëm që kur ne nuk jemi aty, atëherë mu apliku prej familjarëve të tjerë. Sa fëmijë deri më tash marrin shërbime nga kjo qendër në Ferizaj dhe si përshkon procesi dhe sa ka qenë nevojshme po ashtu edhe për prindrit me pasin një ndihmës të tillë? Në qendrën e kujdesit ditor në Ferizaj janë diku na afërsisht 70 raste, mirë po në të gjitha qendrat mundën me qenë rreth 200, për ndryshe konsiderohet shërbim shumë i nevojshëm dhe kërkesat janë të vazhdueshme për me u integru në shërbimet tona. Realisht, kërkesat do të thonë janë më të mëdha për me pas numër më të madh të fëmijëve, mirë po hapësirat dhe hapësirat e qendrës dhe mbështetja është kësësoje që ne mund të arrim të më thonë shërbime deri në këtë pikë. E kuptem. Nërko bashkëpunimi me juve me gjithë këtyre 4 komunave, normalisht është e njëjta organizatë, por besoj se është i mirë fillt me njëri tjetrën, apo jo? Po, pa tjetër, zyren menaxhuese, falni, qendra kujdesit ditor PEMA, zyren menaxhuese e ka këtu në Prishtinë, e cila koordinon punën e të 4 qendrave, kështu që normalisht që bashkëpunimi është i njëjtë me të 4 këto qendra. E në çdo qendër, siç e përmendi edhe Marigona, neve përveç koordinatorëve të punës atje, i kemi edhe logopedët, këshilluesit psikosocial, fizioterapeutët e kështu me radhë, të cilët ofrojnë punën, e bëjnë punën direkte me fëmijët me aftësitë kufizuese si dhe me prindrit e tyre. Patjetër. Pak më parë lam që normalisht ju kishin mbështetje nga disa institucione, mirë po të janë me projekte me afat të caktuar, gjë që bën problem të vazhdoj pastaj. Financimi ose zhvillimi i një dite normale, le themi, në këtë qendër. Keni tentuar që të paktën të merrni një, le themi, një fond më gjatë kohor, më të përgjithshëm, ose që mos rrezikoheni nga kjo pjesë? Për momentin, si që ceka mbështetja që neve kemi nga Bashkimi Evropian,
është për 3 vite, do të thotë ka filluar që nga fillimi i vitit kaluar, vitit 2021, të cilin projekt neve e implementojmë në partneritet me një strejmure që quhet Shpresa dhe Shtëpi të Fëmijëve në Kosovë, dhe do të zgjas deri në fund të 2023-s. Pastaj do të shohim tutje se çfarë do bëhet. Normalisht që neve mundohemi që të sjellim sa më shumë modele, si të themi, të vendeve më të zhvilluara të jashtme në tek ne në Kosovë, se si mund të bëhet financimi prej shtetit për këto shërbime me bazë në komunitet. Mirë po, gjithçka mbeti të shihet. Nuk është që nuk kemi tentu, do më thonë, me sjell diçka të re, sepse PEMA vepron që një kohë të gjatë, ka disa vite që është në treg të punës, si të themi. Më përpara ka qenë faktikisht organizatë angleze, e quajtur One to One's Children's Fund, e cila më pastaj, pasi që ka ngrit kapacitetet e stafit këtu në Kosovë, është rjekë dhe pastaj është themeluar PEMA. Kështu që të gjitha kapacitetet PEMA i ka për me ofru shërbime të qëndrushme, mjafton vetëm shteti me rregullu procedurat ligjore të cilat pastaj mundësojnë qëndrushmërinë e këtyre shërbimeve. A ka diçka tjetër që bën PEMA përveç kësaj? Përveç po mendoj shërbimeve të cilat i ofron çdo ditë për fëmijët dhe prindërit e tyre, ne ve organizojmë edhe aktivitete të ndryshme, kemi bashkëpunim me institucionet komunale, aktualisht sepse përveç mungesës së shërbimeve për komunitetin e fëmijëve me aftësitë kufizuara, tek ne në Kosovë mungon edhe mbështetja për prindrit e tyre. Dhe shpesh herë prindrit, duke mos e ditë se si të rrisin një, duke mos pas informacionat adekuate se si të rrisin një fëmijë me aftësitë kufizuara, ndihen të stigmatizuar në shoqëri. Prandaj neve ofrojmë edhe këto shërbime të cilat i fuqizojnë edhe prindrit për të avoku për të drejtat e fëmijëve. Që nga viti i kaluar, do më thonë në kuadrë të projektit të mbështetur prej Bashkimit Evropian, neve kemi filluar të mbajmë disa sesione informuese për prindrit nga në të katër komunat, bëhet fjalë me përfaqësues të institucioneve të ndryshme komunale, si që janë Drejtoria Arsimi, Drejtoria e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale, QPS-t, shkollat, të cilët qendrat e mjekësisë familjare, kështu me radhë, të cilët domethënë japin informacione të nevojshme në lidhje me të drejtat e fëmijëve me aftësi të kufizuara për të pasur qasje në shërbime të cilat i ofrojnë drejtoritë e caktuara. Po ashtu kemi edhe vizita të shumta nga organizatat e tjera, nga përfaqësues komunale, kështu me radhë, të cilët vinë vizitojnë qendrat tona. Po ashtu bëjmë edhe aktivitete të shumë të avokuse, duke u ndalë në ditët specifike të cilat ne i shënojmë që lidhen me ditët specifike për fëmijët me aftësi të kufizuara. Pas keni shumë punë, do të thënë, shumë aktivitete, kjo është një gjë e mirë, shumë aktive, normalisht në ndihmë dhe në fitim të këtyre fëmijëve, por po ashtu pse jo edhe familjeve të cilat le themi e gjeni kratë kjo apo jo? Vërtet. Po drejtova kështu, po një përfundim. Marikona, në këtë rast, po besoj që ke pas rastin me qenë ndoshta edhe më afër fëmijëve dhe gjithë atyre që i marrin shërbimet. Nëse na kishe veçuar disa për rasteve më të vështira, ndoshta që e ballafaqu gjatë gjithë kësaj kohe, sepse kjo kategori një farë forme normalisht është edhe e ndjeshme, sidomos në rastet kur e kanë pasur edhe të pamundur marrë deri tek qendra dhe është dashur me shku deri tek shtëpitë e tyre. Fëmijët që zakonisht nuk arrijnë me qenë, domethënë, në qendër për të marrë shërbime direkt në institucionin tonë, e që na shkojmë shtëpitë e tyre, janë kryesisht fëmijët e cilët kanë paralizë cerebrale dhe lëvizshmëria e tyre është e kufizuar. Në këto raste, ne, domethënë, siç e theksova më herët, marrim domethënë mjetet e punës dhe organizojmë punën atje. Ndërkohë, përgjatë seancave psikosociale që janë ofruar në qendër, ka pas raste shumë të suksesshme të cilat kanë arrit me qenë të pavarur në të ardhmen. Një anë ndër rastet më suksesshme këtë pikë që kisha dashur me theksu, është se në kuadrë të qendrës ne kemi organizu kurse të gjuhës angleze, ku njëna prej vajzave ka arrit me perfekcionu gjuhën deri në atë pikë, sa që tash kam rri me studiu në një nga universitetet në Amerikë, edhe është i arrit, domethënë, andrat e saj. Më i me theksu që në kuadrë të qendrës, shpesh
organizohen aktivitete në kuadër të drejtërisë së kulturës, edhe fëmijët tonë marrin pjesë në ato aktivitete ku ky bashkëpunim përmes seancave psikosociale dhe ato bashkëpunimet e jashtme me qendrën e kulturës kanë ndihmuar që fëmijët me pas një vetbesim, domethënë, më të lartë dhe me i vendos qëllimet e tyre jetësore. Ndërkohë vështërsitë realisht ndodhen edhe hasim, do më thonë, jetën e përditshme vazhdimisht, mirë po kisha dashur me theksu që Qendra e Kujdesit Ditor Pema në vazhdimësi ka trajnu punëtorët e saj ose stafin, tu u bazu në vështërsit që stafi ushtohet përgjatë punës me fëmijët, tu i eliminu me një farë forme ose të jap trajtime ose terapi të reja për me apliku varsesht edhe vështërsisë, domethënë që ka fëmia. Mirë po, rastet më të vështira deri tash mbeten fëmijët të cilët kanë paralizë cerebrale. Kisha dashur vetëm pak me undëlidh me këtë pikën që e përmendët edhe ju në vështirësim për me ardhë, me marrë shërbime. Zakonisht, fëmijët të cilët marrin shërbime në katër qendrat e kujdesit ditor, vinë nga edhe zonat rurale, po ashtu nuk kanë kushte të mira, le të them, jo të gjithë kanë kushte të mira ekonomike dhe kanë mundësi për me sjell fëmijën në qendër, e për këtë qendrat e kujdesit ditor Pema po ashtu ofrojnë edhe transportin falas për këta fëmijë. Do të thotë të gjitha qendrat janë të pajisura me një shofer dhe një ndëmës shofer, të cilët bëjnë mbledhin fëmijët, pra bëjnë transportin e fëmijëve prej shtëpive të tyre në qendër dhe anasjelltas. Edhe kjo një ndihmë tjetër si dhe mësë për prindet në këtë rast. Shumë madhe dhe rëndësishme. Mirë, besej tham gjitha, ne urëm vetëm punë të mbarë. Bravo për punën që keni nisur dhe që përboni dherë më tani. Edhe shumë suksese. Faleminderit shumë që ishit. Faleminderit shumë, vazhdojmë të kënaqësi. Faleminderit. Mirë, pas kësaj bisedit, tani do vazhdojmë të ndjekim bashkë.